Gjermania është prej shqecimin për situatën politike në Shqipëri dhe sugjeron se zgjide e krizës mund vi për mes shtyrje së datës së zgjedeve. Në i deklarat për dojtë qevele, zëvëndës kuretari grupit parlamentar të CDU, CSUS, Johan David Vadenfull, si dhe raportu si për Shqipëri në Bundestag, Kristian Schmidt, bëjnë thirje për kompromis. Zgjedhjet pa pjesmarje në opozitës janë problematike në aspektin demokratik, prandaj duen vënë në trujes të gjitha opcionet që u garantojnë qyretarve mundësi të vërteta për të zgjedur në zgjedjet lokale. Këtu hyjnë edhe masat jashtë zakonshme, si për shembul shtyrja e datës së zgjedhjeve lokale. Qëllimi mi lartë duhet jetë këthimi pa e kujvok në procedurat demokratike dhe respektimi standarteve të shtetit të së drejtës në zgjedhje. Bashkësis nërkomtare nuk i interesojnë konfliktet politike ndër por stabiliteti demokratik. Vatën full dhe shmi theksojnë se zgjedhjet pa pjesmare në opozitas janë problematike në aspektin demokratik, ndaj në trujez duhet vënd të gjitha opcionet. Të dy apale duhet të afrohen me njëra tjetërën dhe tjenë të gatshme për kompromis. Ne jemi edhe mëtej të gatshme që të kontribuojmë për hapjen në një dialogu nërmjet qeveriz dhe opozitës për të kapërcyer krizën. Por kjo mund të funksionoj vetëm nëse të dy apalet hyjnë në bisedime pa vendosur para kushte. Gjithashtu nuk duhet të priashtohet asnjë një temë. Dy zyrtare dhe lartë Gjermanë janë dalur edhe të këproteste dhe opozitës duke dënuar me forcë, aktet e dhunës. Protestat e përsëritura në Shqipëri janë shenje pak najsej shumë kjyretarve. Ne bëjmë thirje që protestat jetë paqësore. Aktet e dhunës i dënojmë thelsisht. është përgjegjësia e vendimarsve të politikës që të silen të arsueshëm në këtë situatë dhe që me të gjitha forcat të përpichen për të qetsuar gjendjen. Zëvëndës kuretari grupit parlamentar të CDU-CSUS, csu si dhe raportuesi për Shqipri në Bundestag, i kujtojnë majorancës dhe opozitës se pasoj edhe krizës politike do të bjenë bi Shqiprin dhe vendit do të imbyllën dyër të integrimit.